Qytet të arët nuk do të kenë më nevojë të mbajnë 2 apo 3 celular për shkak të tarifave të larta të thirrjeve jashtë rrjetit. Në një intervistë për televizionin Skan, drejtori i përgjithshëm i Alp Telecom dhe Eagle Mobile, Erkan Tabak, thotë se vendimi i AKP për të ulur më tej tarifat me shumicë të telefonisë celulare do të forcojë konkurrencën mes operatorëve në thirrjet jashtë rrjeteve. Madje zoti Tabak shpreh se tarifat e terminimit duhet ulen edhe më shumë se niveli i propozuar nga AKP. Bunları tabii başarmamız sebepsiz değil. Të hap të AKP e shodhë hedhur shumë drejt dhe sakt për masën e uljes së këti çmimi e shodhë pakët. Çmimet fundore në Shqipëri, kur i krahasoj me ato të Bashkimit Evropian dhe tregjeve të ngjashme, ishin mjaft të larta. Kjo ishte një praktikë që e pengonte konkurencën. Kjo ulje ishte një vendim shumë me vend. Në vitin 2014, në këtë sens, kjo masë do të sjellë një konkurencë mjaft serioze dhe abonentët do të përfitojnë shumë. Mendoj se përdoruesit do të shpëtojnë nga mbajtja e dy telefonave njëkohësisht. Presim dhe shpresojmë që ky hap të hidhet edhe më shpejt se afati i caktuar. Rritja e cilësisë së shërbimeve dhe konkurenca e vërtet do nxitet ndjeshëm. Zoti Tabak shprehet në favor të propozimit tjetër të AKP për t'u lejuar operatorëve të ofrojnë shërbime 3G dhe 4G në frekuencat që sot përdoren për shërbime 2G. Por ai thotë se frekuencat aktuale janë të pamjaftueshme dhe për shërbimet 4G duhet të përsektohen edhe frekuenca të reja. Nga ana teknike ne preferojmë ndarjen e bandës dhe kjo është diçka që mund të bëhet mbi çdo band, por teknologjia 4G është shumë ndryshe nga teknologjitë që përdoren aktualisht. Fusha e aksesit dhe shpejtësia që ofron kanë shumë avantazhe krahasuar me teknologjinë 3G. Prandaj ne sugjerojmë që për këtë duhet të niset me një roadmap të planifikuar shumë mirë. Normalisht ne preferojmë që të boshatiset kanali televiziv dhe të përdoret për këtë teknologji. Zoti Tabak shprehet se pavarësisht krizës që është rritur edhe në ekonominë shqiptare, Alp Telecom arriti rezultate të kënaqshme edhe gjatë vitit 2013. Baza e abonentëve në telefoninë e lëvizshme u rrit me 25%, çka ndikoi edhe në rritjen e të ardhurave të kompanisë. Pavarësisht nga kriza, viti 2013 kaloi shumë mirë. Elementët kyç të performancës së kompanisë patën rritje dhe një trend shumë pozitiv. Nuk mund të themi se kjo situatë ishte surprizë, por në këto kushte ekonomike, këto rezultate ishin kënaqshme. Në bazën e abonentëve të telefonisë celulare pati një rritje mbi 25%. Dhe kjo u reflektua edhe në rritjen e të ardhurave. Në të ardhurat e shërbimeve të transmetimit të dhënave patëm një rritje prej më shumë se 17%, ndërsa në bazën e abonentëve të këtij shërbimi patëm rritje mbi 22%. Nuk është rastësi që të kemi këto arritje, prandaj them se si ishte surprizë pasi vitet e kaluara Alp Telecom ka përfunduar pjesën më të madhe të investimeve në infrastrukturë. U bë kalimi në rrjetin e gjeneratës së tretë. Krahas kësaj, ne sollëm një praktikë të paprovuar më parë në Shqipëri, ato të paketave drejt të gjithë operatorëve. Përdoruesi shqiptar me këto paketa i dha zgjidhje një nevoje reale që kishte më parë. Kjo mund të shihet qartë edhe nga numri në rritje e abonentëve tan. Mënyra One Stop Shop e ofrimit të shërbimeve data, të telefonisë celulare, të telefonisë fikse dhe të televizionit që bashkohen në një faturë të vetme bën që nevojat e njerëzve për komunikim të zgjidhen duke i marrë shërbimet e rafinuara dhe me cilësi vetëm nga një vend apo person. Kjo mendoj që na dha një superioritet edhe në konkurrencë pasi ne jemi në gjendje të ofrojmë 4 shërbime njëkohësisht duke paguar vetëm një çmim pakete, pra telefoni fikse, celulare, internet dhe televizioni IPTV. Lidhur me shqetësimin e ngritur nga Ministria e Punëve të Brendshme për regjistrimin e numrave të telefonisë lëvizshme, zoti Tabak sqaron se në Shqipëri nuk përdoren karta SIM të paregjistruara. Sipas tij, kompanitë celulare po veprojnë në përputhje të plot me ligjin, që lejon çdo individ të regjistrojë një numër të pakufizuar kartash SIM. Në lidhje me temën e kartave SIM që po diskutohet së fundmi dhe për të cilat nuk duam që të ketë keq informim, më lejoni të sqaroj se kartat SIM janë të regjistruara, megjithëse një individ mund të ketë shumë karta në pronësi. Kjo është një gjendje krejt ligjore. Të gjithë operatorët operojnë në treg në baza ligjore, por nëse do të ketë një regullim ligjor në këtë aspekt, edhe sikur të jetë një praktikë e pahasur në shtetet e tjera, ne jemi të gatshëm të zbatojmë çdo ligj të tillë. Alp Telecom parashikon që gjatë vitit 2014 të ofrojë dy shërbime të reja, atë të televizionit IPTV dhe mundësisht edhe shërbimet 4G. 2014-te Arnavutluk halkına
Për vitin 2014, së pari po përgatitemi që brenda 2 muajsh të ofrojmë për çdo përdorues shërbimin IPTV. Krahas kësaj, planifikojmë të ofrojmë edhe shërbimin Fiber to Home, pra ofrimin e fibrave me kapacitet të lartë internetit për ata që e kanë të nevojshme. Dhe kjo është një praktik që ende nuk ka hyrë mirë në të gjitha vendet e bashkimit Evropian. Kjo praktik ndodhet në pak shtete për shkak të vështirësive dhe problematikës që mbart në vetvete, ndryshimi i strukturës teknologjike, por ne duam të ofrojmë këtë shërbim interneti të shpejt për të gjithë shqiptarët. Krahas kësaj është edhe teknologjia 4G. Që kjo teknologji të përgatitet në cilësinë më të lartë nevojitet një sistemi fuqishëm backbone. Kjo na detyron që të plotësojmë çdo kriter të nevojshëm për sa i përket investimeve jo vetëm në fibrën last mile, por edhe në vetë strukturën backbone, që të arrim të ofrojmë në kuptimin e vërtet të fjalës një strategji për teknologjinë 4G cilësore. Krahas kësaj do të vazhdojmë të ofrojmë edhe investimet standarde pasi sektori telekomunikacionit kërkon çdo vit investime. Duke qenë pjesë e një grupi shumë të fuqishëm, nuk kemi asnjë shqetësim në lidhje me investimet, të cilat do të vazhdojnë të jenë serioze në mënyrë që të arrim të ofrojmë shërbime më të mira dhe të sjellim teknologjinë më të re për klientët tanë. Viti 2014 pritet të sjellë risi të shumta në tregun e telekomunikacioneve. Për të shmangur konkurrencën e pandeshme përmes tarifave shumë të larta jashtë rrjetit, AKEP ka propozuar ulje të mëtejshme të tarifave të terminimit në tre faza, përkatësisht në 1 mars 2014, 1 janar 2015 dhe 1 janar 2016. Në fund të këtij procesi, tarifa e terminimit për të 4 operatorët celular do të jetë 1.48 lek për minutë, ndërkohë që sot kjo tarifë është 4.57 lek për AMC, Vodafone, Alp Telecom dhe 8.85 lek për Plus. Gjithashtu, AKEP ka propozuar që operatorëve t'ju lejohet edhe ofrimi shërbimeve 4G në frekuencat aktuale që ato kanë në përdorim. Ky do të jetë një hap i parë drejt teknologjisë 4G, derisa kalimi televizioneve në transmetime digjitale të liroj frekuencat që pritet të përdoren pikërisht për shërbimet 4G të telefonisë lëvizshme.